Periudha e bojkotit i ka shërbyer Partisë Demokratike për të hartuar një dokument strategjik si përgjigje ndaj reformës në drejtësi të iniciuar nga kryeministri Edi Rama. Këtë e paralajmëroi vetë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ku teksa akuzoi se qasja e mazhorancës është nënshtrimi i drejtësisë, ai tha se ky dokument në themel do të ketë mbajtjen e këtij sistemi larg politikës. Reforma në drejtësi duhet bazohet sipas nesh në dy shtylla kryesore. Reformimin e sistemit për të luftuar korrupsionin, i cili duhet bëhet përmes një procesi gjithëpërfshirës, në dialog transparent dhe me konsultim të të gjitha palëve dhe me asistencën e institucioneve të specializuara europiane dhe euroatlantike. Konsolidimi pavarësisë gjyqësorit nga politika dhe nga pushteti ekzekutiv përmes forcimit të organeve vetëqeverisë të gjyqësorit. Kryetari i opozitës renditi disa pika për sa i përket reformës në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, ku më kryesorja sipas tij është heqja e monopolit të ministrit të drejtësisë për procedimin disiplinor ndaj gjyqtarëve. Identifikimi shpesht dhe i menjëhershëm i rasteve të korrupsionit dhe gjyqtarëve deviant dhe procedimi me shpejtësi do të sillte besimin e publikut, por do të mbante larg qeverinë dhe politikën nga gjyqtarët. Heqja e monopolit ministrit drejtësisë për fillimin e procedimit disiplinor nga gjyqtarëve. Ndërkohë Basha tha se duhet një ndërhyrje dhe reformim për procesin e zgjedhjes së anëtarëve të gjykatës së lartë, ku në dokumentin strategjik do të sankcionohet që parlamenti të mos ketë mundësi të rrëzoj kandidaturat pa fakte dhe argumenta të bazuara. Garantimin e pavarësisë gjykatës së lartë duke shndruar atë në gjykatë karriere 100%. Parashikimin e pamundësisë kuvendit për të refuzuar pa shkak dhe pa gjetur vese të kandidatët, i cili do të mundësonte vlerësimin objektiv. Teksa tha se opozita është tërësisht pro reformës në drejtësi, Basha kërkoi dialog gjithëpërfshirës dhe ekspertizë ndërkombëtare, por mazhoranca sipas tij e ka nisur e vetme, duke u vetë demaskuar në synimin e saj për të kapur çdo institucion të pavarur.